Jalla ja Selena, jalla ja Dubai. E bona kitë popullore këto, se s'ka lidhje. Sa je mirë me memet, a rrën kështu shumë TikTok, a dalin meme shpesh? Po, ndalin. Okej, hajde po testojna që tash. Kjo e para, po besoj të ka dalë qëto det. Jam inxhinierja e akulloreve. Po, unë jam Agnesa, jam inxhiniera e akulloreve. Unë jam Agnesa, jam inxhiniere e akulloreve. Jalla ja Selina, jalla ja Dubai, okej, shumë e mirë. Alla ya Khalifa, alla ya Selena. Edhe ngeci karkaleci, thot kush më ngeci? Karkaleci. Po, okej. Dhe i ngeci karkaleci se nuk e dinte për çfarë Tani foli. dure na pet muhabetet e më hershme që kanë folë 30 herë. Ngeci? Karkaleci. A pitin cila? Falma zot një zemër tjetër. Ta harroj dashni. Palma zot një zemër tjetër, ta harroj dashnin e vjetër. Unë s'jam e mirë me knu, po ti ke shumë e mirë me memet, kështu që i ke fitu. 20 euro edhe 20 giga internet prej Supersimit. I gëzofsh, faleminderit. Bëje tag shokun që dërgon meme 10 herë në ditë, edhe thuj me shkarku Supersimin se i duhet interneti.